Fiksa me pushime me të dashurin, Balina Bodinaku përgjigjet ashpër akuzave të saj dhe ka një mesazh të fortë për të. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Beatrix Ramose reagoi ashpër ndaj opinionistes Balina Bodinaku duke e akuzuar për shpifje. Këngëtarja publikoi disa mesazhe që sipas saj Balina i kishte shkëmbyer me një person tjetër pas largimit të saj nga Shqipëria. Sapo më shkroi një e njohur ajme që punon në agjenci udhëtimesh, më tha që Trixa është me pushime me të dashurin. Shkruaj në mesazh: Trixa tha se Balina e ka pasur personale me të brenda shtëpisë Big Brother, ndërsa shtoi se nëse kjo do të përsëritet, do e ndjek në rrugë ligjore. Së fundmi, Balina ka reaguar duke thënë se këtë rast është cënuar privatësia saj pasi i kanë publikuar një bisedë që nuk është publike. Është gjëja më absurde që më ka ndodhur këtë kohë. Akuzat për përbaltje të imazhit dhe përdorim të komunikimeve personale më takojnë mua. Ky është një komunikim nga Instagrami personal me një person që mendoja se e njeha, por në fakt ishte një account falso, se me Astrixën, siç është kuptuar nga disa. Nuk është një komunikim publik. Publik zgjodhën ta bëjnë kushdo që shkel ligjin, duke shkelur privatësinë e komunikimit tim. Për më tepër, aty nuk ka asnjë deklaratë ku unë të pretendoj që është e vërtetë apo jo. Kush dëshiron e sheh. Kush dëshiron të përdor, do ta përdor gjithsesi. Në këtë pikë jam unë që është prekur privatësia. Është komunikimi im personal, edhe si i tillë nuk ka asnjë lidhje me produksionin, ka shkruar ajo.